të lutem Tahir Baçova. Tahir Baçova, por tani që po të shoh nga afër dukesh si Gzim Kryen lavatrit që mujt ftohtë. Kam dhe Kafka, kam dhe... E ke dhe Shamin me Kafka, ha? Po, që va. Ashtu dukesh në fakt. Si pirat. Si vetëm skeleti jo, të jo, të mungon pjesa mishit. Për qmish unë ojë vërë. Ha, qmish zezan. Të gjaket? Ma dhuruan. Falimderit e Jon Braçi që na solli këtë gjaketën si sponsorizim për Gent Pjetrin. Ja, këtë e mraqën, së shë problem. E, kuptoj. Dhe pse të rritë? Kjo e bryllit rike bicepsit. Pse të bëjo? Kështu e kam prejo, burë. Sa kam bëhun? Duket të kam prejo dhe dorën, kërë kam prejo gjaketën. Zërë që është në 27-22, 27-22, miqë të dashur. Qak? Jo, asë që në po. Të është po mendoj. Qa po mendoj, ma me mene? Po të avarin këtë gjaketën këtë dera bashkisë, rëzojnë më shpetë bashkinë. Unë pranda e vesha. Pra, farindejt, farindejt për... Kito më është gjithësore e prapë me mu. Farindejt. Ose dhe jorë. Duke të dhe, gjaketat që veshë kë zjarë, kur për edicionën toples. Folë me Angelën për zjarë, jo me mu. Mishtë të dashur, fokusi i opozitës duhet tjetë të këqeveria apo bashkia në tërgunë e opinionin tuaj? Fokusi jam unë thujerë. E vërtetë është kjo tjetë abelqitje sot. E mora vesh. Ne i dërgoni molëtovë tuaj në 069-27-22-27-2. Se ka protest prave? Nuk reshtin më protestat, kjo është qështja, kjo është qëndërimi i opozitës. Ku duhet tjetë fokusi në tërgunë e opinionin tuaj, mishtë të dashur? Cila do të ishte një bete që do i bënte më shumë punë opozitës, sigurisht do shohim disa zhvillime të tjera spektakolare, siç tha dhe drejtori i policisë dje. Ne do përcollëm lajmin e Therrës tha se kujt i bëhet vonë që burri ministres Therrë i drejtori i qytetit. Kujt i bëhet vonë? Kujt të intereson ty? Si intereson? Sa jesën me biçak xhepë i skare për një biçak na kam i vogël. Ishte me bajonet. Uopa. Po nëse gjëra që ndodhin. Po mirë që ra kurizore. Pse mund të kishte? Në fund shpi, të kishte hapur balle, bjerë. Po mund të kishte në mes aty. Në mes jore, se ai kishte lënë. Palmuç. Sidoqoftë, miq të dashur, regjia kam përshtypjen se ka nevojë ky emision mëngjesit që të filloj pak edhe me muzikë. Na duhet një këngë. Çfarë këngë? Me këtë xhaketë, Bir Salmani Nonos. Me këtë xhaketë që ke vesh kam sa ide të tmeshme muzikore. Shiko, jo fetish, ë. Gjëra kështu. Qo e dhe ke Playboy, po? Ja, jo këshu gjëra, është tërkomi së të dashë, vazhdojme telefonatën për nërën. Ti do të të e që... E të apim pesin telefonatën për, ti apim hapsiren të shtjelohet. Fokusi i opozitës duhet jetë të bashkia apo qeveria, mi që të dashë, në tregoni opinionin tuaj, në 069-27-22-27-2, këta morën lehen, i ikën për... Ka nikë për bjureqë, apo ka nikë të gjini gjaket të mamë? Ja, gjaket. Ska më rëtësel një. A kemi këngën fustani me pika? Nga parashevia? Që me pak me pika që? Kësh kuadrat? Ate, preferon nga parashevi si mako, apo nga Xhavi Dede? Nga Xhavi Dede. Nga Xhavi Dede. Unë thërë? Parashevia? Një seriosisht mu. Arroje. E, kupte, vazhdojme telefonatë e parë, lo mirë mëgjes. Alo, përshëndetje, mirë mëgjes, Flavio, mirë mëgjes, Genti. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zonjë. Si është tema se mu kam drita dhe nuk ju shikoj. Si s'ke drita? Që shkjo, ku ka s'ka drita në Shqipërinë në 2024-ës? Drita dhe ujë? Po, qka ra, nuk bëm aki kur, po ja që po bëm. Tema është fokus i opozitës, bashkia apo qeveria, ku do tjetë? Po, të gjitha se mund, se dhe bashkia me qeverin dhe qeveria është lidhë me bashkin. Pra do t'je në një sulm total, me ndonë. Po, këta nëzine, këta nëzine, këta nëzine, se rosin, po e mbajnë atë pushtetin me zdojnë, këta ka rëmë, po kanë të qikojnë. Edhe aty e popullit Tiranës, aty janë zë ki qënë, se tu të kemë kur nuk ngrien. Unë jam lakë, po do kështë ardhur, jam e që mëzataje, po do kështë ardhur, po. Atyre janë zëk i qoftë atyre të Tiranës atje, që nuk ngrien. Edhe ata policët, le të firmosin atje, japin një që për Erion Velinë dhe të vazhdojnë ta, që protestojnë. Edhe aji Ilir Alimemeti, aji doktori, pamësëm,
E të vendisin ata policat, imaginon ti, nuk e lini një doktor me shkollë, me kulturë, e të ngonin ata policat. Po, në ta kishe shfutuar paja atë policin në atje, ta linin top. Oh. Po, jo, nuk, ja, ka, nuk janë gjëra që sugjerohen këto. Me gjithë të dakord, zonë, falinderit për telefonatën tuaj. Mi mëgjes Flavi dhe doktor Genti. Oh. Mendoj se Lali Eri u lodhë këtë javë të pushoj brënda a jashtë do pyesim batonin. Ka qenë në fakt një moment shumë i çuditshëm ai mbrëmë në 100 peka live, pati një moment batoni që rrëfeu prapa skenat e konfliktit të tij për plasjes me Belien. Tash i pyeti që kam unë është ky batoni. Këtë përplasjen me Belien e ka personale apo në emër të Ramës? Do i binte që do prishte edhe me Ramën ai po ti binte Belien pa lejen e Ramës. Po pa izmin e Ramës nuk bën gjë ato. Pra është Rama që po... Mund t'jetë dhe Lorenci. Ashtu. Lorenci cilë spakun, batonit kërë këndore qenë. Spakun. Kush? Janë ca që veshin kështu gjaketa si kurajnë. Duke shumë i në ekran, diqo duke shumë i në ekran, si e zishtë. Në vërte? Shive? Duke shumë... Jo, nuk duke shumë i. Vajzdojme telefonat tjetër, alo me më gjësë. Ka mund si të pakën, mos më krefë shkop. Elash, elash. Përshëndetje, zëtëri. Përshëndetje. Ajo që më shqetëson mua më shumë, mendoj edhe gjithë qytetarët, është diçka tjetër. Gjaketa ime. Kemi një sponsorizim dhe një financim që na ka sjell Amerika e jon Velien. Edi Ramën. Zotin Sojko. Dvoranin me dekorata. E shumë të tjerë që të gjithë hajdut me famë botërore. Të njohur janë, me thënë drejtën. Dinam. Hajdut me famë botërore. Ja, po, din. Deri më sot nuk kam dëgjuar as në fushën të vjedhjes të rrugës, as të politikës, një vjedhje në nivele kaq të larta, me shumë amarramense. Edhe të gjithë këta persona na i ka sjell Amerika. Një për një. Edhe zotin Seko e voli Amerika guvernator të bankës. Ka fut një të vjedhme, ka bërë kërdin aty. Velia, si që po e dim, e ka dosën që në 2018-ën, zoti Velia. 6 vjetë s'paku s'ka lëviz asë dhe një fije. 6 vjetë e la të vjetë më shumë, të vjetë të vota, të fuqizoj, të bëj kërdin, edhe s'paku bënd të sëhirë. Nuk e thiri dhe në nëzirën në ta prala, që po funksionon, jo mërë zëtëri, kurse disa të tjerë, analistë, thonë, po të regohet tepri i ashë për spaku, vetëm të punë nuk po e bënë. I butë po, dhe shumë i butë. I ashë për jo, zëtëri. Ashë përësia thotë ke vjedhë, merë zvarë që në burgo, zëtëri. Lere ku shë shky, ku shë shtaj. Ja. Shikoni skandalin tek shkolla magistraturës. Një turp i malë. Në momentin që u aklami... Drejtori i atë institucioni do të kishte përfundu në burg, zotri, është drejtori, e komandon ai gjithsesi, asë dhe një fije të spaku, turp i madh për ta, turp i madh për ta. Aty ishin djem dhe vajza që pretendonin që nesër të ishin në drejtësi dhe ishte e ardhmja e themelit të shtetit. Pra, nuk lëvizën fare, pra, edhe ai vazhdojnë punën si pa të keq, shikoni çfarë rrezikshmërie të lartë i mirë programuar një fjalë shkolla e magistraturës nuk shkon ekselenti. Jo, ti jo, se ti na prish punë. Shkon ai me notën 5. Pra, na servirin një drejtësi të tashmes dhe të ardhshmes në nivele skandaloze të kapura me horra që mund ta ketë pa diplomë, me para. E shumë e shumë të tjera, për i lemë ato bini partijake, letë tjetë me gjithë dhe partijë, fjeftë tjetë i aftë për atë punë që bënë. Dhe ata Amerikanë që janë të në Shqipëri, nuk i shofin të qërë, a ke pra, se shofin një dy... Shqiparizohë është ujë, është faj ujët. Shofin një dy bomba me lotohë të kipa shqipë, dhe bërë... Javë zogë një shumë shumë, a ke pra shqipë. To krime, dhe i milionerë. To djelje, e kuptoj. Dakor, zotëri, faleminderit për telefonatën tuaj. Vazhdojmë me mesazhe, miq të dashur, kemi ca interesante për të lexuar dhe u bën krejt papritur më shumë se ç'duhet. Mirëmëngjesi çuna. Fokusi s'duhet të jetë as te qeveria, as te bashkia, por te Rama e Veliej. E. Çan to afër.
Sa e gjëna, qëratë mirë, dindë marin, dindë. Dindë japin. Për t'japin nesën. Si tha shkullaku dje, është t'i abitur veljeta, pse këta si marin legët? Po pse? Në ti do në legë? Unë, do. Do? Do. E jo vëdhë mund, do dhe këta qëronë. Lej me qëna, më se ndaj paturpsinë. Po, do fillojnë duke qajtë të një du t'alësh. Shikota që ato shë unë grek aty. Kur ke guzim të veshesh atë gjaket, s'ke guzim të marrë sa lek nga vendi. Për ty e bona, e bona që ti të në eshë me mu. Nuk e ti deshë tani kanë qenë bitë 30 batuta vetëm për atë gjaket të gjitha të ndryshme, me gjitha. Deshë me thomë, në i laft, asë një laft. Se ma the ke grimi. Jo, jo, nuk e the ma the që thash. Për shëndetje, tani që ka dalë lakuri që ky, si e cilësoj një gazetari një orë, jo, jo, Velje, është vërsullur një përpikit të dëshpëruar për të rëktyrë pandersin e ti në vënd. Ky mostër sorosiane, duke përdor fjale, këshu guzonë, sulmojë dhe ato pak medjet dhe gazetarë që i kanë qëndruar heroikisht sistemit autokratik të këtyre 10 viteve. Kolegë prokuror, si i quen a i, të regojën i vëndin këti se kini bolë prova për të quar ati ku e meriton. Dakor? Mi më gjithë Flavio, doktorës gjaketën e kasi nësti bënja të koncertin 36-ën? Po. Po? Ashtërësh. Po mundet, sinjalin tue kam dy ditë që është dobet këtu në Vlorë vjen me shkëputje. Edhe verifikoj këtu në dy vëndet të ndryshme. Mund të aket platforma qëndrore, fokusi, duhet tjetë të gjukata e apelit në pas dit e një flakadan të bashkia. Po mund të ndikësh edhe në live stream në faqen suri.net, gjithashtu jemi në YouTube live, edhe pse e dim që ka pasur ca pengesat vugla si do mos arë që ka për transferuar në gjithë rënd. U prishin këto platforma digitale ke kanali syrë, dove. Ti e shkë thonë e lafë shutën, pa... Interesantë, interesantë. Pa i batonë me Lorencin, ka në gjë që vinë gjithmonë... Tandem. Nuk e di, janë tjeshtë shokë opinioni. Ku? Mëndit e mdha me ndojë njësoj. Ashtu, pa. Sa më... Janë pjesët njëzis organizatët kriminalet cilët vjedhin për të mbajtur pushtet, në mbajnë pushtet për të vjedhur. Në fakt. Një qytetarë, ndërko, Velia është i pa fajshëm dhe duhet të rikryetarë bashkje dhe po e shpjegoj. Po. Po e shpjegoj. Qëfar faj ka Velia që i quen të iransit zdromsa dhe ata nuk reagojnë? Ja pra që janë zdromsa. I thot lepuj dhe nuk reagojnë. Ja pra që janë lepuj. I thot të shpelar, i thot kokpalar, nuk reagojnë. I vjedhi mashtron, nuk reagojnë. Shkurt, janë me të vërtet është. O, jor, jo. Ta shi, janë tha, vla. Dhe nuk është si qëndron të argumenti. Fyreron dhe. E jo një janë shumë, po. Qeveria nuk diskutohet, thua kumbulla Velia pra paramës, ma mëndja bje qeveria se bashkia është e rënd. Dakor, përshëndetje nga Napoli, o djema vunare për 1 maj, ku është aji kala e sindikatës, pëse nuk e ngre popullin, apo e merë rogën nga shteti, këta janë darë njime për dhe njime përse. Ne në përqenë vetëm një, nuk i njofim shumë këto kalajat, po mua dhe gënë pjetër në përqenë vetëm një. Gon kalaja. Ajde gon ka. Nese, lëm vesin ton të talavas për një moment të dytë. Opinione për jepen bol, por gjësë është ka bahet. Veç, si Donëra me Velia, zotëri duhet protesta 24 orë në 24 të pandër prerat forta, se jo dhe një dit një javë, atër përsho edhe një javë, hekuri rrihet sa është i kuqë. Jo një një javë. Sa e në harravë, kujtë pa kujtë, vetë. Në gjësë syri, protesta unisë shumë mirë, pastaj USB, protesta duhet bërë gjdo ditë, dhe protesta duhet bërë në Krye Ministri, Parlament, Bashki, gjdo qytetë Shqipërisë, policia shumë e ndyrë, janë si vampirat, gjdo ditë duhet protesta, edhe Rama na e kam bushtë Iranën me turista pjanet skandal. Po ta vino të të shajqë. Janë qiklovë. Zbulën rakino ti me 500 lek, ku di e qërë... Me 5.000 lek bësh... Ti duhet hapësh një agjensi turistike. Po qarë? Edhe për turista pjedashës. Ti tregosh të zgëqit e vogla. I tregosh të zgëqit e vogla. Me meze. Vetëm që dëgjo mua, merja leket para dheni, se harron ti përstaj. Me meze? E, me meze të vogla. Qa meze? Djathë, gjizë. Qa ma? Dhe i hudër. I copë kofer e buga. Aqë, që mos të shkuj stomaku. E, për brani. Vazhdo me telefonat, alu më gjesë. Më gjesë i të nërua. Për shëndetje zë tri. Ti e kaluat. I mrekulli. Doktore i që ka bërë lezeshën, sot. Qare? Edhe një? Doktori. Po? Doktori. Po? Që ka bërë te për i lezeshën, sot. Êshtë, është. Shumë. E vërtetët. Në të gjaketën, të këna shpizin kërë e shqipë. Në kohën e kooperativës me para, qënë vite me para, edhe mblidhin këto me ndërë
jashtë qitja dhe i shisën. Jam plej mirë. Po që i kaloni për plej dhe mirë ditën e punës. Ishin dy shoku zunë me njëri tjetëri, pa gropa që e thellë. Kushtë të mirë të më shumë. Edhe duke shtyrë njëri tjetëri e ranë gropë. Gropa që e thellë. Një kuptoj? Njëri që e shkurtër tjetëri pak më gjatë. Edhe i sa e shkurtër, o sa keqë që ka këtu i sa e. Thot kjo i gjati, se kjo që e më gjatë e zunë kamët poshtë. I thot kjo i gjati gjigoj, thot. Rini i thot se ka dhe më keqë. Oke. Okay. Një dhe pak, i vuri pak dorë nga lartë ati shkurtëri. U fut poshtë aji, i lojtë të lëpihej. E qartë, në i kushtet detajet, jepi fund. Dhe kjo punë e temë sot, këta të dy shtu njëri tjetin tani. A i shkurtit do bje më para. Do fëvaj të lëpijet, po nuk e lanë më asë lumja zetë. Ja, kuptojmë. A, dja, kalofë që i mirat, ditë e mirat. Gjithë të mirat. Ndërë ko, vazhdo me mesajt tjera, mi më gjithë Flapë dhe Genti, skandalet e qeverisë nuk kanë fund për dhënë zgjidhje. Këtyre opozita duhet që trasi popullin dhe të blokojë rrugët më kryesore nga Veriun Jug. Derisa Edi Rama të jep dorëheqjen, pa ikë Rama asnjë gjë nuk zgjidhet në Shqipëri dhe një thirrje kanë për opozitën, mos bëjnë pushime verore si vjet. Dhe se di çka po bëhet për Daniel Berishës nga arresti për çështjen e Bulës, di gjërat më kryesore respekti për judësyrit. Mbrëm kuptova se Rama e ka lëshuar Velien kur i ka dalë edhe Batoni kundra, mos harrojmë se Batoni është këshilltari i kryeministrit. E këshillon, i thotë ndonjëherë që i jep mendin. E megjithatë, po në Kosovë duan ose? Se lafet thonë ju para kanë qef. Në Kosovë. Këta të albinit unë e di që se kanë qef. Po albinit. Se di për këto tjerët. Kam për shtybe i... Bigjët? Kështu thonë? Mi më gjësi qëna ti të bekuar e të mbarë, kalofshin mirë, stafi juaj, sa për temën të dyja këto, si bashki e qeveri, si ska polici, gjukat prokurorit, duhet qërohen, po shtë Rama. Mi gjitha atë parlamenti që e ndoj që atë qik dje, me karton rivdekja e mbroj Ramën për trafikantin e drogës Olcin, në zirnin të kuqin, djesi tek gjatëshka. Poshtë rilindja. Dakord, po nxorë në flave, doktor. Dy pyetje kisha unë, Lulushin si e kam, si duket me gjumi dhe me bureket, dhe kur do ketë një intervistë të dytë të Tigrit, që ti fundosi fare Rama dhe Veliaj. Në, së shpeti intervista me Tigrin, së shpeti, se... Sa për bureket, për gjumë, ose... Duket brënda majt, më duket brënda majt intervista me Tigrin. Do flasi pra? Maj. Po, mos e ndaj. Kur mos u ndaj intervistën. Lali është veç kufon politike ka mbaruar, nuk e zgjat muajin në bashki, do prangoset ose do ikis jam etaj. Nga zullumët që ka bërë, do të përgëzoj Belind Këlliçin që edhe pse s'u bë kryetar bashkie, mbajti një ndër premtimet e tij të fushatës. Ish kërmoqi dhe i dërgoi në burg hajdutrit të bashkisë. Edhe Belindi shumë flet. Shumë flet ai djalë. Vazhdo me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, bravo, përshëndetje, doktor, po kam një përshëndetje, një parapuqe që i funi për gjenin në Shqipëri, dhe do e nisin fatun të opinju të aji mamë, të qimpjega me atë beten që ati sanë katën për beten hadhia, edhe kam një shumë si surprizuar kur gjithë ke fjallë kjo me fuajtjesh për këta kohët që i kam rrëjt tash edhe ka hangër paret e poplit shqiptarë që kjo vetën shqiptarës më njëthur beten Lorenci tash edhe Vanzin Lorenci Lorenz Vanzili se dhëtë mjallë full që jënë dy kohët që nuk e di që ku i gjojnë e ku e ka në të afsia të guzim me mërëjt kriminirat e Shqipëris, Edi Ramën, e atë dëmonin, e kjetër jënë 99-shin, e me mërëjt zërësorëtin, e me mërëjt për atë keshën e Shqipëris, që ka 11 vjetë që ashtë instalu në Shqipëri. Dhe mërëm a i betuni, betën hazia, e gjithë mundësin me punë për erjunin, kur që preket e në të reci, jasë e këtyre. Pa unë, kur ka pëthonë mjep një numërën e Simpeks, kam thonë që vetën të vdasë Simpeks, mas në shqitin televizor, se ta pa hu, e hu, se kemin kështë, syri që janë shpërnerë qiptarëve, është stacioni maj përvilizuar për ne dhe që e kërkujmë. Ashtu sigur për asyri, sigur sërën e kërkujmë dhe të projmë. Pra që
Ai beton hazin art me mos me provatë, as Lorenz van Zeni. Se janë të dy koka që e kanë dëgjuar Lorenz më gjatë. E para një për dëshmëri nuk mund të t'jap numrin e çimit se s'm takon mua ta vendos nëse do ta shpëndaj apo, por numrin e batonit ta jap. E ke numrin e batonit? Sigurisht jo, vazhdojmë me telefonat tjetër, vazhdojmë edhe me mesazhet të tjera. Spak është shpresë mbaror, Flavio këta nuk i rrezon asnjë lloj protesti, i rrezon vetëm vota. Po që e ndeshme vota dhe e lirë se ja kanë gjetë anën dhe asaj më duket. Kush është e lirë? Vota. Jo. Në kuptimin nga 50 euro 49 48, jo se e lirë kështu, votosh lirshëm. Jo, ja se nën. E kuptoj. Faleminderit për këto perla. E kuptoj. Me panë vesh si asistent i Rokos i Fredit sot, ëh, e kuptova. E thash që ishte për të thonë? E thash, mirëmëngjes i bëj thirrje të gjithë gazetarëve, ti bashkohen syrit. Sepse nuk mos ta fut në këto hallet e tjera tash, të lutem. Faleminderit Ervin për mesazhin, por ty faleminderit shumë, por mos ta gatro. Për citatin që the. Mirëmëngjes Djema, mirëmëngjes edhe Spiro Palit. Kaq ishte mesazhi, shumë interesant. Shiko. Më në fund vërtet Gent Pietri erdhi pranvera, thot mesazhi. Ç'a erdhi? Por një shqetësim, nëse nuk vendoset detyrim kushtetues votimit çdo shqiptar që ndodhet brenda kufive të vendit datën e zgjedhjes ose gjop 3 euro, atij që nuk merr pjesë në votime, kurse do kemi zgjedhje së të pak drejta. Përndryshe, për shembull, në bashkinë Vaudes, meqense kriminalet që vendosen tritor drejtuesve të PD-s në 21-shën e 23-shën nuk janë zbuluar nga policia, tani këto prag zgjedhësh presin 2-3 tritorë drejtuesve të tjerë ose votuesve. Imagjinoni dhënën si vendoset tritorët në gjykatë si mos ti më se tritori ke shtëpia nuk është kurrë gjë e këndshme. Teletizi. Dhe as përmendet tritori drejtuesit të PD-s Vaudejes. Ndaj duhet ky detyrim kushtetues votojnë gjithë shqiptarët. E vetmja shpresë të kemi zgjedhje të drejta të qeta. Kalofshi mirë. Të përshëndes zoti Aleksandër, vazhdojmë telefonat. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Si të kam? Po të shikoj ball për ball tani. Fuqishëm shumë. Blu jam si mrapa kurrizita Deba Baden, po. Po shumë mirë. Ne nuk i pa gjëroja. Për atë 100 pekën, shumë respekt, kanali im i preferur. Faleminderit. Ato dy, a i parafor, si që tha, me atë zotin Gjëgjiu, me atë tjetër, mos i shof ma në televizor se e mylla fare. E jore? Por, e të thot lajot se unë jam dhe babaden kështu. E kuptoj, zotë. Dakord. Të falenderoj për sugjerimin, do e kemi parasysh. Ndërkohë ne miq të dashur do kalojmë në shkëputjet publicitare të Voskil Faret me shpresë që do të xhaketën. Që do i gjejmë një xhaketë tjetër të përshtatshme Gent Pietrit. Faleminderit Regjia për atë plan detaj ekzemplar. Shikoj se erdha aty dhe ja, do kalojmë ja, publicitet. Direkt po. Direkt publicitet dhe çojmë çfarë bësh. Do vi si panda. Rikthehemi më njëherë.